Udhëtimi i kthyer në tragjedi i mori jetën 14 personave, mes tyre edhe fëmijë, duke rënduar bilancin e aksidentit me teleferik në Itali, pas shkëputjes së tij në lartësi. Ngjarja tragjike ndodhi në zonën e njohur si Stresa Motarone, në provincën Verbania. Kabloja e teleferikut të Motaronës u shkëput ditën e diel në një lartësi prej 1491 metra dhe kabina ra në mes të pyllit, duke shkaktuar një tragjedi të vërtetë. Krahas viktimave, edhe një fëmijë tjetër, 5 vjeçar, është në gjendje të rëndë shëndetësore dhe prej një dite ai po lufton me vdekjen. Kryetari i komunës së Stresa, ku ndodhi incidenti, tha se u duk se një kablo u prish, duke bërë që kabina të shkëputej dhe të përblasej me një shtyllë dhe më pas të binte për tokë. Në atë moment ai u rrotullua 2 ose 3 herë para se të godiste disa pemë, tha kryebashkiaku Marcela Severino. Disa nga ata që vdiqen u hodhën nga kabina në një përpjekje të fundit për të shpëtuar jetën. Në anën tjetër, qeveria italiane njoftoi për krijimin e një komisioni për të hetuar katastrofën, e cila ka të ngjarë të rikthejë në vëmendje çështjen në lidhje me cilësinë dhe sigurinë e infrastrukturës së transportit të Italisë.